Në fakt, do doja ta nisja pikërisht me lajmin se ish president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Clinton në datën 4 korrik i përgjigjet pozitivisht ftesës së Ramës se do të jetë në Tiranë për të folur, siç kanë zbuluar mediat dhe gazetarët për situatën e Kosovës. Një person që po shtjelloj pyetjen në mënyrë të lutu ty pastaj të vijosh sqarimin. Një person i cili është shfaqur gjithnjë kundër interesave të Beogradit, pro Kosovës, vjen në Tiranë ndoshta për të dhënë një mesazh për Kurtin. Tani ju e thatë të gjithën në dy fjali dhe më e zauruat analizën. Lajmi i mirë është... Regjia do më ngrini pak audio në Kreshnikut të dëgjë pak më mirë. Lajmi i mirë është që për herë të parë presidenti Clinton viziton Shqipërinë dhe viziton Tiranën. Është një vizite paralajmëruar të cilën Kryeministri Rama e kishte paralajmëruar në një intervist me kolegët tuaj diku një muaj më parë. Ajo çfarë është e veçantë në gjithë vizitën e Clintonit, është që shfaqet për herë të parë pas një krize në çështjen shqiptare dhe krize që lidhet me sovranitetin e veriut të Kosovës. Shfaqet njeriu i cili në Kosovë njihet si Ismail Qemali i shqiptarëve, po për pavarësinë e shtetit të dytë të shqiptarëve për Kosovën. Kosova nuk ka një Ismail Qemal që të ngrinte flamurin në ditën e pavarësisë, për shkak sepse rolin kryesor në çlirimin dhe pavarësinë e shtetit të Kosovës e kishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO, dhe personalisht ish presidenti Bill Clinton i cili në një farë mënyrë vendosi veton për sulmet dhe bombardimet në Serbi dhe në trupat të ushtarake në të serbe, milicinë serbe në Kosovë. Ajo çfarë është e veçantë, të cilën ne na bie të analizojmë, është që pse zgjodhi Tiranën dhe nuk zgjodhi Prishtinën për të dhënë një mesazh për Kosovën. Këtu brenda është lajmi i mirë dhe lajmi i keq. Lajmi mirë është që Tirana është kthyer në një kryeqytet të ballkanik për shkak të balancave të vendosura në krizat rajonale. Tirana është sot për sot kryeqyteti më i vlerësuar në një farë mënyre për aleatët perëndimor, për Brukselin, për Berlinin, për Parisin, për Londrën dhe për Washingtonin. Po ta vini re, tashmë nuk zgjidhet më as Beogradi, nuk zgjidhet më as Prishtina, nuk zgjidhet më as Shkupi, as Podgorica. Për Ballkanin perëndimor, absolutisht Tirana është kryeqyteti më i besueshëm i perëndimit. Derisa është vendosur që samiti i Berlinit në tetor do të bëhet në Tiranë. Por le të kthehemi te vizita e Clintonit. Sepse Clinton shkon në Tiranë në mënyrë specifike për të dhënë mesazh për Kosovën. Dhe kush kupton nga politika e bën analizën vetë. Pse zgjedh Tiranën për të bërë për të sjellë mesazhe për Kosovën? Pse nuk zgjedh Beogradin dhe pse nuk zgjedh Prishtinën? Po zgjedh pikërisht Tiranën. Ëh? Pse nuk shkon në Kosovë këtë radhë dhe pse nuk shkon direkt në Prishtinë për ta dhënë këtë mesazh? Unë nuk dua ta errësoj vizitën e Bill Clintonit, po ta ndriçoj sa më shumë. Sigurisht ta mbivlerësojmë sepse meriton të mbivlerësohet. Ai është avokati më i çmuar i kauzës shqiptare dhe i sovranitetit të Kosovës nga Serbia dhe mendoj që e gjithë elita politike e Kosovës, e gjithë elita politike shqiptare do të dëgjojë mesazhet e Bill Clintonit nga Tirana. Dhe mesazhi Bill Clintonit ka ardhur pa folur ende. Pra, pa e hapur gojën Clintoni, mesazhi është i qartë pse jepet nga Tirana dhe nuk jepet nga Prishtina. Unë të kuptova shumë qartë. Në gjithë analizën që bëre, kush do ta kuptojë e kupton, po besoj të gjithë e kuptojnë pavarësisht se ka nga ata që nuk duan.